Shtëpia e këngëtarit të famshëm në shitje për shifrën e çmendur. Ish shtëpia e legjendës së muzikës Freddie Mercury shitet për 30 milion pound. Garden Lodge në Kensington në Perëndim të Londrës. Më parë përshkruhet nga Mercury si shtëpia e tij në Londrën qendrore, e ndërtuar në stilin neo-georgian të vitit 1907. Shtëpia përfshin një dhomë ngrënie, një dhomë zhveshje, një bar, bibliotekë dhe një kopësht të stilit japonez me dhe element uji dhe një topiar. Mercury bleu shtëpinë në vitin 1980. Pas dekjes së tij në 1991-shin, në moshën 45 vjeç nga komplikimet e lidhura me sidan, Mercury e la shtëpinë shoqes së tij, Maria Austin. Ajo do të vazhdonte të jetonte atje për 30 vjet.